Një ngjarje tragjike është regjistruar pasditën e së premtes në plazhin e Portonovës në Zvërnec, ku një vajzë 29 vjeçare ka humbur jetën teksa lahej në det. Viktima është identifikuar si Afrodita Xhilaj, banuese në Shkodër, e cila jetonte prej kohësh në Gjermani. Mësohet se e reja ndodhi në plazh e shoqëruar nga dy miq nga Gjermania, kur dyshohet se është përballur me rrhumat e forta detare dhe nuk ka mundur të dalë në breg. Trupi i pajeti 29 vjeçaresh është nxjerrë nga deti dhe është transportuar drejt morgut të Spitalit Rajonar të Vlorës, ku do të kryen veprimet e mëtejshme mjekoligjore. Zona e Portonovës prej vitesh konsiderohet problematike për shkak të rrymave të forta detare, të cilat bëhen veçanërisht të rrezikshme në ditë me erë apo dallgëzim. Banorët e pushues të zonës kanë ngritur her pas here shqetësimi për mungesën e sinjalistikës paralajmëruese dhe nevojën e shtimit të masave të sigurisë në këtë pjesë të Bregdetit. Nuk është hera e parë që në këtë zonë raportojnë ngjarje të rënda apo situata të rrezikshme për pushuesit. Ndër vite rrymat detare në Portonovë edhe përgjatë vizë bregdetare të Zvërnecit janë kthyer në burim shqetësimi, duke vënë në rrezik jetën e personave që futen për t'u larë pa njohur mirë terrenin dhe kushtet e detit. Menjëherë pas njoftimi, në vendngjarje mbërriti shërbimet e policisë, ndërsa grupi hetimor nisi punën për identifikimin, dokumentimin dhe sqarimin e plotë rrethanave të ngjarjes. Sipas njoftimit zyrtar të policisë, rreth orës 16:30 në plazhin e Portonovës në Zvërnec, dyshohet se është mbytur në det shtetasja AG, 29 vjeçare banuese në Shkodër. Autoritetet vjojnë hetimet për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje tragjike.